Britsjapi. Urani dhe Saturni do mund të kryojnë një kombinim të shkëlqyer për shenjën tuaj zodiakali, i cili do të bëhet më intrigues gjatë muajit pasardhës, jo në qershor. Vendimet do mund të merrni apo dhe ndryshime që do të karakterizojnë nga një qetësi e madhe dhe vendosmëri. Të rinj do të kenë mundësi për të shpërngulur në qytete të tjera, ndërsa ata afatlumë do mund të marrin propozime të mira për të filluar punë. Yjet nuk po bëjnë mrekulli, por do të favorizojnë të gjithë ata që kanë studiuar shumë. Provimet e kaluara me sukses. Pas datës 12 do mund të bëheni kujdes me shpenzimet, nëse po punoni me shumë kolegë mund të keni disa debate të cilat do t'i përballoni më së miri. Ata që kanë planifikuar ndonjë ceremoni gjatë verës, ndryshim shtëpie apo bashkëtesë tani duhet të përballen me llogarinë e tyre bankare. E thënë kjo në fakt duhet ta pyesni mirë veten, pasi do t'ju mjaftojnë kursimet që keni zhvilluar deri tani apo duhet që të keni një kredimarrje. Qendja brenda familjes do të jetë paksa e tensionuar, por në datat 15, 20 dhe 24, të cilat këto data duhet t'i fiksoni mirë në kujtesën tuaj, duhet të shmangni debatet të marrëdhënieve prindër Merë një gjërë shtruar, mos t'i sforconi shumë gjunjen nga ana shëndetësore flasim gjithmonë që si pas zodiakut do t'ke një problem të madhë për të lindurit në këtë shenjë.